Ledion, a mendoni se në këtë moment që ne flasim duke parë ndryshimet televizit e fundit që po bën ushtria ukrainase në territorin rus, ka përfunduar, ka dështuar për shkak të tërheqjes së trupave, ndonë se ishte një grup, apo mund themi, një grup i vogël që çoi Ukraina në territorin rus për të sulmuar? Pak e sa gjëra, para nuk mund të themi që ka përfunduar ende, në kuptimin e mirëfillt fjalës, sepse ushtria ukrainase vazhdon të jetë aty, vazhdon të luftojë. Por ka përfunduar ofensiva në kuptimin që nuk ka më territor të ri që është duke marrë Ukraina në Rusi. Pra është territori që mori në paktën një javën e parë, dy javët e para të ofensivës dhe aty në atë pozicion kanë ngelur tashmë. Qëllimi strategjik që e tha dhe vetë komandanti i përgjithshëm i ushtrisë ukrainase ishte për ta detyruar Rusin të tërhiqte trupa nga zona e Donbasit i çonte në Kursk, të mbronte Kurskun. Gjë që nuk ndodhi, Rusia hoqi një numër shumë të vogël trupash, nuk pati asnjë ndryshim në frontin e betejës dhe në këtë qëllimi strategjik le të themi i Ukrainës dështoi. Pra nëse kishin për qëllim të detyrojnë Rusin të hiqte trupat, Rusia trupat nuk i hoqi. Por edhe territori që kanë marrë në kontroll është territor shumë i vogël, bëhet fjalë për 740 kilometra katror dhe plus që thashë në 2-3 javë të fundit nuk ka pasur asnjë ndryshim. Pra ka lëvizje vetëm pozicionale mes dy ushtrive. Plus e ka diçka tjetër që ne themi pushtim ose marrë në kontroll, por nuk është marrë në kontroll kuptimin e mirëfillt fjalës. Nuk ka as vi frontin kuptimin e mirëfillt fjalës. Ushtarët ukrainas lëvizin nga një fshat në fshatin tjetër, nga një shpinë tjetër dhe në momentin që largohen nga një fshat për shembull, ai fshati ngjeli braktisur. Pra nuk mund të themi që kanë as ukrainas as rusët. Dhe është një tokë neutrale? Tokë neutrale themi, po është një le të themi vi fronti shumë e ndryshueshme gjatë gjithë kohës, pra nuk ka pushtim kuptimin e fjalës, nuk ka as vi fronti kuptimin e mirëfillt fjalës. Dhe Rusia kuptoi që nëse i mbante trupat ukrainase në ato pozicione që kishin në javët e para, ukrainasët do detyroheshin të hidhin më shumë trupa, më shumë pajisje ushtarake dhe do ishin më kishin më humbje shumë të dha se aq. Fakti është që humbjet e ushtrisë ukrainase në Rusi kanë qenë gigande, llogaritet që rreth 50-60% e gjithë ushtarëve ukrainas janë futur në Rusi, kanë humbur jetën. Dhe kjo ka bërë të themi që Putin ta quaj deri diku të mbyllur si pjesë si ofensivë. Si lexohet në arenën ndërkombëtare, por edhe nga vetë Zelenski së bashku me komandantët e tij të përgjithshëm që mund të themi ka marrë përsipër këtë lloj sulmi. Perëndimi e quan si dështim, sepse ky ka qenë qëllimi strategjik. Dështim apo edhe gabim? Gabim nuk mund të thuhet se ka qenë, ka qenë një bast i madh le të themi që Zelenski dhe regjimi i Kievit bëri me qëllimin për ta detyruar ushtrinë ruse të largohej nga një pjesë e Ukrainës për të shkuar për të mbrojtur Rusin. Pra ka një lloj logjike, le të themi, veprimi nuk është tërësisht i palogjikshëm. Aq më tepër që zona e Kurskut ishte jo dhe aq e mbrojtur nga ushtrisë ruse dhe në fillim nuk pati ndonjë humbje jetësh, por sa më shumë vazhdon le të themi veprimi i aksioni i Ukrainës brenda Rusisë, aq më shumë humbje do ketë dhe nuk ka, dhe në këtë kuptim nuk ka më logjik. Pra kjo është ajo që ka dha inteligjenca amerikane është duke thënë Zelenski që ka ardhur koha që të largohesh, të rrihesh nga Kursku sepse nuk ka më logjik dhe numri i ushtarëve dhe pajisje ushtarake që e duke humbur është gigant. Dhe në fillim si ofensiv filloi me pak ushtar, me 300, pastaj 1000, pastaj 3000 diçka edhe më shumë, por në kulmin e vet ishte para rreth 2 javësh kishte një pak rreth 10 deri në 15000 trupa ukrainase brenda Rusisë, që ishte një shifër shumë e madhe. Pra, nuk është se ishte një aksion i parëndësishëm nga ana e Ukrainës, kishin çuar trupa elitare madje për të sulmuar Rusinë dhe fakti që patën atë lloj suksesi në 2 javë të para nuk ishte rastësi, nuk ishin trupa themi rekrut pas të rritur etj, por ky ka ardhur momenti që duhet të gjejë një zgjidhje të dalë nga Rusia, sepse situata në pjesën tjetër të frontit nuk s'e ka ndryshuar, më është bërë më keq për Ukrainën. Sa vështirë është aksioni në këtë territor në një kohë që kemi parë orët e fundit, ditët e fundit që ka patur një shkundje të kabinetit qeveritar ku disa nga ministrat më të rëndësishëm tashmë nuk janë më në pozitën e tij dhe sa e dëmton kjo Zelenskin së bashku me qeverinë e tij në tërësi në një kohë që vend i pushtuar me shumë probleme ekonomike, një vend që mund të themi tashmë i duhet një kosto shumë e madhe, një punë shumë e madhe dhe vlera të mëdha monetare për të investuar, për ta rindërtuar. Kjo ka një dilemë shumë të madhe brenda qeverisë, le të themi, elitës politike e Ukrainës, dhe fakti që patëm gjithë këto dorëheqje lidhet me këtë dilemë që kanë. Dhe dilema është për të vazhduar luftën me idenë që luftën mund ta fitojnë në fund, dhe nga ana tjetër është me ideja për të ulur në tavolinë me Vladimir Putin dhe për të arritur një marrëveshje, që të ishte e dhimbshme për Ukrainën, sepse do të humbiste të gjithë territoret e pushtuara nga Rusia, nuk do ishte pjesë e NATO-s dhe më shumë se nuk do ishte pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe ky është le të themi dilema në cilën gjendet elita politike e Ukrainës. Dhe Zelenski ajo që bëri është detyroi një pjesë qeverisë të jepë dorëheqjen dhe krijoi një lloj energjie të re, këtë fjalë që përdorin në energjizim të frontit le të themi të gjithë qeverisë pas 2 viteve gjysmë luftë në Ukrainë, kishte nevojë për ide të reja, thaa, dhe për një qendrim të ri në këtë rast, dhe kam përshtypjen që ka sjell njerëz që janë më besnik ndaj tij, që nuk e vënë në dyshim asnjë vendim që Zelenski merr dhe është ajo që deri diku që na pikpamja e tij është kjo që i duhet, pra i duhen njerëz që e mbështesin. Mund të ishin disa nga ata që nuk janë tashmë pjesë e qeverisë.
tradhtar apo persona që edhe mund të kenë çuar informacione në kampin tjetër. Shka, problemi tradhtarit në Ukrainë është shumë i gjerë, sepse e para Ukraina kur filloi luftën gati rreth 20% e popullsisë janë rusë. Që do thotë se mundësia që të gjesh tradhtar mes tyre është shumë e madhe. Dhe gati 30% e popullsisë, pra 1/3 ishin rusofon, do të flasin rusisht. Dhe mundësia pra për të gjesh tradhtar mes tyre është shumë e madhe. Dhe kjo para disa ditësh për shembull diskutoi për personin që është kreu i prodhimit droneve në Ukrainë, mendoi që ishte një tradhtar sepse i kishte dhënë informacione rusisë, duke qenë se vetë ishte rus nga Krimea. Pra ideja është që me falja kulturore, gjuhësore, le të themi demografike, rusët dhe ukrainat si janë goxhatë ngjashëm me një tjetrin dhe kanë përvojën e ish, le të them, pranorës së Rusisë Bashkimit Sovjetik dhe alianca, le të themi, mes dyja palëve ndryshojnë në fare lehtë. Pra dikush që mund të jetë pro Ukrainë sot bëhet pro rus nesër ose e kundërta. Dhe ky është problemi në Ukrainë, që nuk ka një ndarje shumë të qartë mes atij që mund të jetë tradhtar sot dhe mund të jetë hero. Ata që ka patur në kabinetin qeveritar janë postat më të rëndësishme ministrore. Nuk mund të them se ka qenë ndonjë që ka tradhtuar Ukrainën në një prej tyre, madje dorëheqja e ministrit të jashtëm ka qenë një lloj surprize, sepse ministri i jashtëm Dmytro Kuleba ka bërë një punë, le të themi, të mirë deri diku në 2 vite e gjysmë të luftës. U bëf pas Zelenskit, ishte fytyra e qeverisë Ukrainës në Perëndim. Madje shpesh herë ishte edhe shumë i ashpër në deklaratat që fliste, nuk ishte asnjë gjë diplomatike, madje kërkonte armë sikur kishte dalë në pazar, le të themi. Por kjo është ajo që duhet në rast të tilla dhe heqja sidomos largimi i tij ishte pak i çuditshëm sepse ishte një person që vinte nga një background diplomatësh, për njëti ishin diplomat, fliste mirë anglisht të tjerë, nësa personin që ka zgjedhur është një person që është më burokrat, që duket sikur është i shkollës së Bashkimit Sovjetik më shumë se sa i le të themi i shkollës perëndimore së fundit. Por lidhet e gjitha me idenë që Ukraina dhe vetë Zelenski është duke ofruar thashë të dilemës. O do ulën tavolinë me Putin, o do humbasi territorët që ka. Se ngjasa të ndodh. Un kam përshtypjen që Zelenski duket se është i bindur të shkojë luftës deri në fund, me idenë që lufta mund ta fitojë. Për idetë e tij dhe për çështje idealizmi apo edhe për faktin se e ka mbështetjen e faktorit ndërkombëtar. E para ka mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, por faktori ndërkombëtar mund të mbështesi, le të themi, me vite e vite, por nuk do thotë që do ta fitosh luftën, sepse lufta fitohet në terren. Ai i tremet kam përshtypjen një kryengritje, le të themi, brenda Ukrainës, nëse arrin një marrëveshje me Rusin duke humbur gjithë territoret e pushtuara nga Rusia, sepse mos pjesa Ukrainës si perëndimor që janë le të themi janë zemra e nacionalizmit Ukrainës, janë goxha kanë një nacionalizëm goxha të ashpër, le të themi me fjalë të tjera dhe Zelenski deri diku i friksohet një lloj kryengritje, le të themi, në thonjza në momentin që arrin marrëveshje me Putinin, ku i jep le të themi 20% të Ukrainës, çfarë ndodhi me pjesën tjetër? Pra mund të ngrihet populli kundër tij dhe ta rrozojë ose më kësaj kaq. Pra në farë mënyrë i trembet edhe këtij eventualiteti në fund fundit. Kështu që është një dilemë shumë të madhe edhe vetë Zelenski. Ajo që unë jam duke parë shoh është ai duket i bindur të shkojë deri në fund luftës. Unë personalisht mendoj që Ukraina gathuajse pamundur të fitojë këtë luftë dhe është e qartë tashmë që e ka pamundur të fitojë luftën. Ndoshta ai ka një plan tjetër për ta fituar luftën, por nuk duket se si ka. Si mund të jetë? Apo dhënje e territoreve? Nuk ka se çfarë të shkëmbejë, por pjesa e dhënjes së territoreve. Po, vetëm gjë që mund të nëse lufta ndal sot, do të thotë që Ukraina humbet territoret që kanë pushtuar nga Rusia, që bashkë me Krimen bën rreth 20% e Ukrainës, dhe Ukraina nuk do të jetë pjesë e NATO-s. Pra kjo është vija e kuqe që ka vendosur Rusia. Në asnjë mënyrë Ukraina nuk do të jetë pjesë e NATO-s, por mund të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, pjesa e Ukrainës që ngelet. Dhe ky mund të ishte, le të themi, në këto situatë që ndodhet Zelenski dhe Ukraina, mund të ishte zgjidhja më e mirë nga zgjidhjet e këqija që ka Ukraina para saj. Sepse e provoi vitin e kaluar kundër ofensivën, ishte dështim total. E provoi me ofensivën në Kursk që ka dështuar dhe ajo, nuk ka arritur ndonjë gjë. Madje është duke humbur terren vazhdimisht në gjithë frontin e luftës. Pra sa më shumë zgjatet lufta, aq më shumë mundësi ka Ukraina për të mbasur sa më shumë territor. Pra kjo është ideja deri diku që mund të. Le të bëj një pyetje hipotetike. Nëse do Perëndimi mund ta ndal më një herë luftën? Perëndimi mund ta ndal luftën sigurisht. Shtetet Bashkuara mund ta ndalin luftën, nëse nuk japin armëtim Ukrainës, lufta ndal që nesër. Pra ashtu që ka thënë Donald Trump që është zgjidhja shumë e thjeshtë. 24 orë. Sepse Ukraina nuk ka armëtime për të luftuar këto momente dhe nuk se prodhon vetëm drone, prodhon, nuk prodhon asgjë tjetër. Në momentin që Shtetet Bashkuara megjithëse ndalojnë dërgimin e armëtimeve, lufta mbaron. Por ideja është ka dy arsye. Para njëherë që Perëndimi nuk mund të lejojë Rusin të fitojë, sepse fitoria e Rusisë do të ishte një precedent i jashtëzakonshëm që nga fundi i luftës së botërore, do të thotë një shtet ka ndryshuar me dhunë kufit dhe ka marrë territorin e një shteti tjetër, gjë që nuk ka ndodhur paktën në 1945 dhe mund ishte precedent edhe për lindje mesme për Kinën e tjerë. Dhe dyta, interesi Perëndimit është të dobësojë Rusinë. Pra sa më shumë lufton Ukraina, është ideja që Rusia mund të dobësohet. Unë nuk mendoj që Rusia sot është më dobësuar se para 2 vite gjysmë, ndoshta në javët e para, muajt e parë të luftës pati një moment që
le themi u gjendë në vështirësi dhe nuk e priste këtë lloj le themi kundërshtimi nga ana e Ukrainës, por sot nuk shoh një Rusi që duket le themi deri diku aq e fortë që ishte edhe në fillim të luftës, madje pamja ushtarake mund të jetë më e fortë sot, sepse ka një ushtri që ka 2 vite gjysmë përvojë lufte që ka pushtuar në territor sa Bullgaria. Ndërkohë që vazhdon rekrutimi në moshave shumë të reja.